Me që të dashur shumë për jush me padurim, me siguri që kanë pritur lajmin për hapjen e kufive, sepse ne mund të çojmë ku të doni pushimet, në Maledive, apo në Dubai, në Ishuj Seychell, apo Republikën Dominikane, por si në Shqipëri, e Kosovë, Maqedoni e Ulqin, apo në Lugin e Malsi, me siguri që nuk e ndjem veten mirë askund. Edhe unë me shumë dëshirë e kam pritur këtë lajm, t'ju them të drejtën, ndaj ju sugjeroj vërtet që këtë video ta shikoni deri në fund, sepse do të përpiqem të konfirmoj dhe të informoj informacionet e fundit për udhëtimet që janë dhënë, pastaj për vizat, për karantinimin dhe vendet ku mund të shkojnë. Komisioni Evropian ka sugjeruar që prej datës 1 korrekt të hiqen masat e kufizimeve për udhëtime në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Serbi, në Maltëzi dhe Bosnjë e Hercegovinë. Pra, ka sugjeruar që të hiqen paralajmërimet për udhëtime në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Komisioni Evropian ka ardhur në konstatimin se gjendja me virusin Covid në Kosovë, Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, Maltëzi, Serbi dhe Bosnjë e Hercegovinë është e ngjashme. E në disa vende madje edhe më e mirë se mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian. Unë shpresoj shumë se kjo gjendje nuk do të përkeqësohet dhe se prej një korrikut do të hapen edhe linjat e fluturimeve për këto vende. Komisioni Evropian ka kërkuar prej vendeve anëtare që të koordinohen mes vete dhe që të veprojnë ngjashëm, pra që të gjitha ato të heqin masat e deritanishme për udhëtime me vendet e Ballkanit Perëndimor. Por ju e dini që vendimet merren në shtetet anëtare, sepse këto janë sugjerime dhe jo urdhra. Pra, duhet të presim dhe duhet të shohim se cilat vende do të respektojnë këto sugjerime të Komisionit Evropian të Bashkimit Evropian, por unë shpresoj shumë që të gjitha ato do të respektojnë këto sugjerime. Sa i përket Gjermanisë, ajo gjithmonë deri tani ka vepruar në harmoni me sugjerimet e Komisionit Evropian dhe unë personalisht ju them të drejtën nuk pres ndonjë farë pengese në këtë drejtim. Por edhe një herë, gjërat mund të ndryshojnë varësisht nga numri i infektimeve me virusin COVID-19. Kushtet kryesore të Gjermanisë për të udhëtuar në ndonjë vend dhe masat kufizuese që vlen janë që numri i të infektuarve në një vend të mos jetë më i lartë se 50 të infektuar në 100.000 banor, që të ketë kushte higjienike, pra kushte për testime dhe për trajtimin e duhur mjekësor. Unë besoj dhe shpresoj pra se Gjermania dhe të gjitha vendet tjera të Bashkimit Evropian do t'i respektojnë udhëzimet dhe sugjerimet e Komisionit Evropian, por nëse një vend eventualisht nuk i respekton këto sugjerime, të gjitha vendet do të duhej të lejojnë të paktën kalimin e studentëve, personave që kanë ndonjë vend pune, personave me kualifikime të larta që kërkojnë punë në vendet e Bashkimit Evropian dhe natyrisht personat që kanë leje të posaçme, punëtorët shëndetësorë dhe diplomatët. Të mos flas për ata që kanë nënshtetësi të vendeve të Bashkimit Evropian, sepse liria e lëvizjes për këta persona është e garantuar. Sidoqoftë, qëllimi i Komisionit Evropian është pra që Ballkanin Perëndimor të afrojë sa më afër vetes dhe që edhe vendet e Ballkanit të bëhen pjesë e masave të Bashkimit Evropian për parandalimin e virusit COVID-19. Kosova ka një problem më të madh se vendet tjera të rajonit, sepse shtetasve të saj ju duhen viza për udhëtime normale. Pra, por edhe vendet tjera kanë probleme me vizat e punës, pastaj me vizat për bashkime familjare etj. Në veçanti tani kur ambasadat dhe konsulatat ende janë të mbyllura, Komisioni Evropian ka sugjeruar që me një korrik të fillojnë punën edhe ambasadat dhe shërbimet për dhënien e vizave, sepse natyrisht nuk ka kurfar kuptimi që dikujt i thuhet se mund të udhëtosh, por nuk ke vizë. Për këtë çështje ju natyrisht duhet të informoheni në ambasadat përkatëse në vendin ku jetoni. Pra, ky është sugjerimi i Komisionit Evropian dhe unë shpresoj që do të respektohet nga të gjitha vendet anëtare. Ky komision ka hartuar edhe një udhëzues për koordinimin e punës të shërbimeve për lëshimin e vizave. Në këtë udhëzues thuhet se më së miri do të ishte pra që njëkohësisht me heqjen e kufizimeve të udhëtimeve të fillojnë edhe shërbimet për dhënien e vizave. Kuptohet, në të gjitha ambasadat dhe konsulat
megjithatë duhet të respektohen masat e higjienës dhe ruajtjes së shëndetit. Për këto masa dhe orarët e punës duhet të informoheni në vendin ku jetoni. Karantinimi në Gjermani në parim nuk ekziston për asnjë shtetas të vendeve të Bashkimit Evropian, por në disa lande janë futur masat e karantinimit për disa vende të caktuara ku numri i infektimeve është pra më i lartë se 50 në 100.000 banor, që është për masa dhe kushti i autoriteteve gjermane. Masat e karantinimit janë futur edhe për vetë gjermanët në disa zona ku është rritur numri. Ndaj gjithmonë ju them edhe një herë, duhet të informoheni sakt për gjendjen në ndonjë vend para se të udhtoni atje. Por po flas parimisht pra, me heqjen e kufizimeve për udhtime, parashikohet të hiqet edhe karantinimi për shtetasit e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Por edhe një herë, nëse niseni në rrugë me makinë për shembull, është shumë mirë të informoheni se si është gjendja në vendet nëpër të cilat duhet të kaloni. Është shumë e rëndësishme të informoheni edhe për një gjë tjetër. Nëse në ndonjë vend ku kaloni eventualisht ju kërkohet ndonjë test negativ të COVID-19. Të gjitha këto informacione ju natyrisht mund t'i gjeni edhe në internet. Sa i përket udhëzimeve të Bashkimit Evropian, masat e karantinimit, punën e restoraneve dhe shumë informacione të tjera mund t'i gjeni në faqen e Komisionit Evropian në linkun Reopen EU. Pra po e përsëris më ngadalë, ndoshta eventualisht nuk e keni kuptuar. Kjo shkruhet Open EU. Aktualisht në Gjermani mund të udhtohet pa kufizime. Në 26 vende tjera të Bashkimit Evropian, në vendet e zonës Schengen, pra në Island, në Liechtenstein, Norvegji dhe Zvicër, në Britani të Madhe, Irlandën e Veriut, Andorë, Monaco, San Marino dhe Vatikan, ndonse në disa prej këtyre vende nuk sugjerohet të udhtohet për shkak se bëhet karantinimi atje. Për shembull në Britani të Madhe ekzistojnë probleme të tilla. Nga një korriku presim që në këtë listë jenë edhe Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Malezi dhe Bosnia e Hercegovina, pra të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo është me rëndësi sepse për të udhëtuar me makinë për shembull nga Gjermania, Zvicra apo vende tjera, ne duhet të kalojmë nëpër disa prej këtyre vendeve. Pra, flitet se kufizime për udhëtime do të hiqen edhe për Turqinë dhe disa vende të tjera, por kjo është më pak e rëndësishme. Kjo vlen natyrisht vetëm për ata që duan të shkojnë atje me pushime. Por unë ju lutem edhe një herë, të gjitha këto informacione duhet t'i konfirmoni edhe një herë para se të niseni në rrugë, sepse gjendja mund të ndryshojë dhe mund të futen masa kufizuese ad hoc për ndonjë vend, varësisht nga numri i infektimeve. Dhe e dyta, mos lexoni bashkë të gjitha informacionet në portalet të dyshimta, sepse këto informacione shpesh edhe nuk janë të sakta. Më mirë është ndoshta të shikoni në internet, në faqet zyrtare të autoriteteve të ndonjë vendi ku duhet të kaloni. Para çdo udhëtimi, pra informohuni mirë, ndoshta nuk është keq edhe të bëni një test me COVID-19 dhe ta merrni me vete, sepse mund të ndodhë që t'ua kërkojë dikush në kalimet kufitare, në aeroporte apo edhe në ndonjë hotel, nëse eventualisht ndaleni për të pushuar rrugës. Kur jemi tek informacionet, unë do të përpiqem natyrisht ju informoj edhe në të ardhmen me informacionet më të reja, ndaj ndoshta nuk është keq që të abonoheni në kanalin tim me emrin tim Bakricani, e unë natyrisht që ju uroj rrugë të mbar kudo që niseni dhe pushimet këndshme, me shpresë se vërtet nuk do të keni probleme gjatë rrugës dhe ruajeni shëndetin.